Për herë të parë që nga 30 dhjetori ish kryeministri Sali Berisha doli nga banesa e tij për të pyetur nga SPAK lidhur me privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani. Kjo është era e parë që SPAK mori në pyetje Berishën. Ai doli nga banesa e tij rreth orës 9:45 minuta nga kupati dhe një mesazh të shkurtër për qytetarët. Beteja vazhdon. Beteja pakthim vazhdon. Në shoqërinë e dy avokatëve të tij dhe forcave të policisë, Berisha mbërriti me makinën e tij në SPAK në orën 10, ku e prisnin mbështetësit. Aty e prisnin dhe bashkëpunëtorët e tij, me të cilët nuk ishte takuar prej 25 ditësh. Pas rreth 2 orëve përballë prokurorëve, ish kryeministri shpërsoi gjuhën ndërsa u tregoi mbështetësve variantin e tij se çfarë ndodhi brenda prokurorisë së posaçme. I gjeta të terrorizuar, i gjeta të paqeshur. Atu gjeta hien e McGonigalit dhe skandaleve dhe tjerë. Unë garantoj opozitën se po esim sigurt drejt një fitorje të pashmangshme dhe Edi Rama do të përfunoj në galerat e historisë. Ish kryeministri përsëriti se akuzat ndaj tij janë mashtrime. Që të gjitha këto janë trillime dhe mashtrime të prokurorisë dhe ata që i qarkullojnë. Për sa i përket kontrollit, edhe njërë mësoje, mos ripërtyp shpifje dhe trillimet e tyre. Kontrolli nuk ka të bëjë me privatizimin. Dhe njëherë, nuk ka asnjë lidhje me privatizimin. Generalin në fjalë mante peng sendin e blerë nga pronarët, nga subjektet, kishin paguar paret, s'kishte asnjë lidhje me privatizimin, dhe ky prej 14 muajve pranon të ta shfrytëzonte me ata banda të cilat thot se i dërgova ekipin po ma përzun me forcë. Kjo ishte historia, pra nuk ka lidhje fare me procesin e privatizimit. Ata që e lidhin këte me procesin e privatizimit, ata mashtrojnë dhe trillojnë. I pyetur nëse ka frikë për shpërsimin e masës së sigurisë, ai nuk e kurseu ironinë. Ajo është një masë staliniste që tregon friken dhe tmerrin e regjimit nga fjala e Sali Berishës. Lera mos e pyet. Për sa i përket komunikimit, po më dolën gazetarët para, harroje ti se unë njoh ligj tjetër përveç ligjit të fjalës lirë dhe komunikimit me ta. Ndërkohë u zotua se do të paraqitet në SPAK sa herë ta kërkojnë. Sali Berisha ka deklaruar dhe deklarova se do paraqitet për pyetje sa herë të tyre. Nuk mund të ketë asnjë ekivok në paraqitjen time, në prokurori, në gjykatë, sa herë të tyre. Të mërkurën Berisha do të ketë një tjetër proces, këtë radhë në apel, ku ka kërkuar heqjen e masës së arrestit në shtëpi, ndërsa të njëjtën dëshmin do t'ia japë në SPAK dhënë drejtë Jamar Bërmalltese.